Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Në Asamblenë Përgjithshme të NATO-s në Sofi ka nisur punimet Komisionit për Mbrojtje dhe Siguri. Delegacioni nga Kuvendi i Kosovës është i pranishëm në këtë komision, por gjatë ditës do të ketë komisione të tjera ku do të prezantohen draft raporte dhe për Kosovën. Zyrtarisht Asambleja Përgjithshme të NATO-s ka nisur punimet me komisionet ku për 3 ditë të rresht do të zgjasin punimet në agjendën e saj, është edhe Kosova, pasi Kuvendi po synon të avancojë statusin e tij nga antar vëzhgues në antar të asociuar. Qendra kombëtare për menaxhim kufitar ka ftuar qytetarët të cilët planifikojnë të udhtojnë nëpërmjet pikalimeve kufitare me Serbinë që sot të përdorin pikat e tjera për çarshpullim pasi atje janë paralajmëruar protesta. Qendra kombëtare për menaxhim kufitar ka theksuar se ky njoftim vlen deri në një njoftim tjetër dhe kërkojnë nga qytetarët bashkëpunimin e gjithashtu për çdo informat shtesë. Qendra ka vendosur edhe numrat e telefonit. Sot janë për 26 vjet nga koha kur më 25 maj, 1998, forcat serbe hynë në Ljubenic të Pejes, duke vrarë e masakruar nënt banor e më vonë edhe burrat e tjerë të fshatit. Gjenocidi i kryer në këtë vend banim ndaj popullsisë pafajshme shqiptare është një nga krimet më të mëdha që kanë kryer forcat policore, ushtarake e paraushtarake serbe në Kosovë. Gjenocidi që kryen forcat ushtarake, policore e paramilitare serbe kundër banorëve shqiptar të Ljubenicit, dërsot gjenocidi më i madh që është kryer kundër popullsisë shqiptare në historinë e fshatit. Ndërkohë pas miratimit të rezolutës që një gjenocidi në Srebrenicë, Ministri i Drejtësisë Albolena Gjiuka thënë se janë duke adresuar edhe gjenocidin në Kosovë. Sipas njohësve të fushës, pavarësisht e miratimi kësaj rezolute është rindësishëm, ajo nuk do të ketë ndikim direkt edhe për njohjen e gjenocidit sërb në Kosovë. To be influenced by a girl who has lost Serbia her do të vazhdojë edhe më tej të mos ngarkohet për terrorin dhe gjenocidin e kryer në Kosovë. Vlerësohet se njohja e krimeve që ka kryer nuk do t'i hap rrugë as miratimi rezolutës nga Asambleja Përgjithshme e OKP-s që një gjenocidin në Srebrenicë. Mirpo ministria e drejtësisë Albulena Haxhiu thotë se janë duke u përpjekur që ta adresojnë edhe gjenocidin serb në Kosovë. Ka një përpjekje shumë të madhe të qeverisë Republikës së Kosovës që ta adresoj gjenocidin që Serbia e ka bërë në Kosovë. Është një proces shumë sfidus, por që po punojmë që të vijmë deri tek përgatitja e dokumentacionit që ndërlidhet me padin për gjenocid. Ndërsa ligjvënësit kërkojnë që të ketë unifikim politik në këtë drejtim. Edhe ekzekutivi, edhe partitë politike, edhe gjithë duhet të bashkohemi në këtë drejtim dhe realisht kërkojmë llogari edhe ne që Serbia gjithashtu të ngarkohet me termin e gjenocidit edhe për atë që ka bërë në Kosovë. Sipas njohësve të sistemit të drejtësisë, Kosova nuk do të ketë përfitime direkte nga miratimi rezolutës për gjenocidin në Srebrenicë. Megjithëse sipas tyre vendi duhet të koordinojë veprimet me partnerët ndërkombëtar në mënyrë që Serbia të mbahet përgjegjëse për to. Në rastin konkret nuk bën fjalë për ndonjë përfitim në raport me Kosovën, thjesht do të thotë Kosova duhet të marrë mësim se si duhet të veprojë tutje mirë, po në kuptim të çështjes së Kosovës, të raporteve me Serbisë, të dialogut e tjerë e tjerë, nuk mund të themi se kjo rezolutë pa paraqet ndonjë përfitim të drejtë për drejtë për Kosovën në këtë pjesë. Në total që nga përfundimi i luftës, pa marrë parasysh se çfarë nacionalitete janë gjykuar dhe dënuar, nuk është bërë mjaftueshëm, për arsye se qoftë nga gjyqësori vendor, apo nga tribunali Hagës, apo nga gjykatat në Serbi, janë dënuar diku 74 persona për krimet e luftës dhe krimet kundër njerëzimit. Mbi 13.000 qytetarë janë vrarë në luftën e fundit në Kosovë, përfshirë këtu mbi 1.500 fëmijë. E derisa fati mbi 1.600 të tjerëve vazhdon të mos dihet ende. Serbia vazhdon të mos kërkoj falje për krimet e kryera e vazhdon të mohoj luftën gjenocidiale në Kosovë.
Ndrojmë temën e informacioneve. Policia e Kosovës ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit ka shqiptuar mbi 2400 gjoba në trafik. Sipas policisë, gjatë kësaj periudhe kohore janë evidentuar disa aksidente në trafikun rrugor, ku 21 prej tyre kanë qenë me lëndime, ndërkaq 43 me dëme materiale. Po ashtu policia njofton se janë arrestuar 15 persona për vepra të ndryshme penale. Gjithashtu policia në raportin 24 orësh njofton se policia në Lipjan ka konfiskuar mbi 2000 monedha dyshe, të cilat dyshohet se janë të falsifikuara. Vlera e tyre arrin gati në 5000 euro, derisa rasti është në hetime. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë ka lëshuar një vendim dramatik duke urdhëruar Izraelin të ndalë më njëherë ofenzivën e tij ushtarake në Rafa, por nuk ka asnjë tregues të menjëhershëm se Izraeli do të ndryshojë kursin si rezultat i vendimit të së premtes. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë veproi në mbështetje të një aplikacioni të Afrikës së Jugut javën e kaluar, i cili kërkoi një sër masash kundër Izraelit, duke akuzuar atë për shtimin e asaj që ai thotë se është një gjenocid. E ky ishte rezultati që Izraeli kërkoi të shmangte, një kërkesë për të ndalur një operacion ushtarak që qeveria e konsideron si thelbësore për humbjen e Hamasit dhe kthimin e pengjeve. Por nuk ka asnjë tregues se Izraeli do të ndryshojë kursin si rezultat i vendimit të së premtes nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë. Tanket e saj po afrohen më pranë qendrës së Rafa dhe pikërisht në momentin që po lexoi vendimi, një seri sulmesh ajrore u raportua në Rafa. Disa nga kolegët e linjës së ashpër të kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu ka reaguar me zemrim duke akuzuar gjykatën për antisemitizëm dhe për krahje të Hamasit, por për kritikët e Netanyahut kjo është një shenjë më shumë e izolimit ndërkombëtar në rritje të Izraelit. Argumentet e Izraelit duke se nuk ndikonin të gjyqtarët e GND-s. Izraeli thotë se është bërë përpjekje e madhe për të siguruar që civilët të jenë jashtë rrezikut përpara se të dërgojnë trupa në Rafa dhe se po sigurohet që ushqimi dhe furnizimet e tjera jetike të arrijnë në Gaza. Dhe ndërsa është e vërtetë se shumë pak ndihma kanë hyrë në rripin jugor të Gazës që nga fillimi i ofenzivës, Rafa pothuajse 3 javë më parë Izraeli ka lejuar qindra kamion me mallra komerciale të hyjnë, që do të thotë se një pjesë e territorit ushqimi është i disponueshëm. Por Afrika e Jugut argumentoi se Rafa përfasonte vijën e fundit të mbrojtjes për rripin e Gazës. Sipas Afrikës së Jugut, nëse Rafa pësonte të njëjtin fat si territoret e qyteteve të tjera, mund të çojë në dëmë të mëtejshme të pariparueshme për të gjithë popullsinë palestineze. E kjo është ajo që gjykata po përpiqet të ndaloj. Izraeli nga ana tjetër thotë se ky nuk është qëllimi i operacionit të tij në Jug dhe se ai do të vazhdojë. Në kryeqytetin e Azerbajxhanit, Baku është hapur një ekspozitë jashtëzakonshme në të cilën mund të shihen veprat e artit të krijuara nga mbetjet e ndryshme. Qendra inkluzive për zhvillim dhe kreativitet e ka organizuar një ekspozitë jashtëzakonshme në kryeqytetin e Azerbajxhanit, Baku, në të cilën janë paraqitur veprat e artit të krijuara prej mbetjeve të ndryshme, siç janë copëza metali, plastike apo xhami, si dhe qese nga polieteni apo materiale të ndryshme të letrës. Sipas organizatorëve, qëllimi i kësaj ekspozite nuk është vetëm të paraqet artin e krijuar, po edhe të jetë protest ndaj indiferencës së njerëzve ndaj problemeve të ambientit. Të nderuar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.